ne duhet që policinë ta konsiderojë që policinë po. Ose ka shumë mënyra për të afruar në policinë. E para duhet që policia ta fitojë besimin e qytetarëve. Afrimi i policisë së komunitetit është politikë jonë. Duhet që edhe qytetarët mundohen të gjente policia një partner të tyre. Unë besoj që rruga më mirë për ta bërë këtë dhe këtu gjej rastin për ta përsëritur të thirrje është që ne duhet i shohim djemt dhe vajzat e minoritetit grek pjesë policisë tonë. Do të ishte një investim i madh për policinë e shtetit tonë, por dhe për miqësinë tonë dhe për marrëdhënien tonë midis shqiptarëve dhe grekëve, që pjesëtar të minoritetit etnik grek të bëhen pjesë e strukturave të policisë së shtetit tonë. Për mua hera parë që shkoj në një bashki. Nuk kam shkuar në një bashki dhe nuk besoj që do të kem shumë raste për shkuar në një bashki. Po kam ardhur këtu për arsye se vërtet besoj që kjo është duhet të kemi vëmendje. Është një pjesë e Shqipërisë vërtet e bukur, se gjithçka duket në rregull këtu, bota, fshatrat janë të grupuara.